gjitha surprizat që po bëhen për Luizin janë nga fansot. E kupton? Edhe kam jashtëzakonisht kërkesa për të bërë banner, po siç e thash, jam detyruar të respektoj vendimin e produksionit për momentin, edhe ato më kanë thënë që në një afat tjetër do të lajmërojmë që kur lejohen. Arsye kanë dhënë? Jo, nuk i kam kërkuar sepse s'është puna ime, domethënë.